Lirmeta ka bërë të ditur se kandidatët e dalë nga primaret nuk janë vetëm të Sali Berishës, por të atyre që zgjodhën të votojnë dhe atyre që kërkojnë ndryshim. Janë pikërisht sipas tij superkandidatët që udhëheqin këtë proces, qoftë për Partinë Demokratike, qoftë për Partinë e Lirisë. Pra, procesi i primareve ku morën pjesë me 10 mijëra demokrat në gjithë vendin, tashmë kanë zgjerë superkandidat që nuk i takojnë më Sali Berishës dhe asë demokratëve dhe demokratëve, po i takojnë gjithë qytetarëve shqiptarë, e sidomos atyre që kërkojnë në ndryshim. Por pas kësaj deklarate, Meta i shoj dyshimet për ndonjë krizje të mundshme të koalicionit me Berishën. Kemi një marrëveshje historike me Partinë Demokratike, pse i takon edhe çështjes së këshillave dhe zhndrimit të tyre në tribuna, ku jo vetëm flitet për qytetarët, po ku do të vinë vetë qytetarët të flasin për probleme dhe për shqetësime dhe për padrejtësitë që ata kanë ndeshur edhe mund të ndeshin në të ardhmen, dhe t'jeni të sigurt që ky bashkëpunim do të funksionojë në mënyrë të mrekullueshme. Për Metën, PD ka vetëm një vul. Tani, zoti Berisha, më vjen keq, është vetë vula e gjallë e Partisë Demokratike, në kuptimin e frymëzimit, në kuptimin e guximit të saj partie, edhe në të gjitha aspektet e tjera pozitive. Së dyti, me që kujtu të 6 marsin, unë 6 mars nuk kam qenë koalicion me zotin Berisha,